Pas rritjes së numrit të personave të infektuar me COVID-19, qeveria si mas parandaluese ka vendosur të mbyllë të gjitha tubimet publike për fshirë dhe rritet fetare. Kryeministri Abdulla Hoti nuk e përjashton edhe mundësinë ndjekjes së procedurave për shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme nëse rritet numri të infektuarve. Në 2-3 ditë të fundit kemi shqyrtu masat e reja, kemi shqyrtu dy skenario nga ekspertët shëndetësorë, duke shqyrtu edhe përvojat e vendeve tjera. Skenari parë që nuk kuptojmë zbatim shumë rigoroz të masave, ekzistuese dhe ndërmarit të masave të reja, dhe skenari dy që është shpallja gjendjes së jashtëzakonshme. Detyrohemi që të ndalojmë komplet tubimet publike edhe rritet fetare për një kohë, derisa nuk bëjmë një vlerësim tjetër të situatës. Dhe në këtë drejtim, unë kërkoj mirë kuptimin e krerëve të institucioneve fetare dhe gjithë njerëzve të përfshirë në këto çështje. Masa tjera do të nënkuptojnë që të obligojmë gjitha institucionet, gjitha bizneset, çdo vend publik që të ketë dezinfektus, të vendosen në çdo objekt. Kryeministri Hoti tha se nuk do të ketë tolerancë ndaj të gjitha tyre qytetarëve që nuk zbatojnë masat, të cilat janë mbajtja maskave, higjienës dhe distancës sociale. Që nuk do të ketë asnjë lloj tolerance ndaj askujt i cili nuk i respekton vendimet e qeverisë. Është papranueshme që ndërkohë që vendimet e qeverisë janë fuqi, ndërkohë që inspektorati është në teren dhe policia është në teren, organizohen dasma dhe ahengje në për qytetet ndryshme dhe në për fshatra ndryshme anëmban Kosovës. Me këto veprime të papërgjegjshme, ne rrezikojmë jetën e fëmijëve tanë dhe jetën e prindëve tanë. Kryeministri Hoti njoftoi se Komiteti për Menaxhimin me COVID-19 mblidhet çdo të tretën ditë, edhe nëse pas 3 ditësh nuk ka përmirësim të situatës, atëherë të mërkurën do të mësohet nëse do të shpallet gjendja jashtëzakonshme apo jo. Shkojmë momentalisht me skenarin e parë me masa rigoroze të mbikëqyrjes edhe të shqiptimit të gjobave për ata që nuk i respektojnë këto masa dhe lëmë të hapur mundësinë që të nisim procedurat, ndjekim procedurat kushtetuese për shpallje të gjendjes së jashtëzakonshme. Gjatë kësaj periudhe do të kemi një strategji agresive mediale për vetëdijsu secilin qytetar, sepse në bazë të vlerësimeve del që 30% e qytetarëve nuk besojnë që Covidi është problem real për jetën e tyre. Dhe kjo nuk ka asnjë kuptim. Do të keni storje, do të detyrohemi të tregojmë storje çdo ditë nga klinika infektive se si pacientët përballen me jetë. Pas lehtësimit të masave për parandalimin e pandemisë COVID-19, është rritur dukshëm edhe numri të infektuarve, duke e quar kështu në 4715 persona të infektuar dhe 101 të vdekur.